E kuptoj këtë. Se jemi mbyll vetëm ti atje. Unë e di që është e vështirë. Po nuk më bën mua përshtypje kjo sjellje më. Okej. Okay. E kupton? Mbetjet edhe mbeturinat që nxjerra një nga goja. Nuk i shkojnë fare rastit që u të prek me dorë. Vi këtu, pse do vishtë me pa me tas... Qa po bojmë me morë? Si duket a i kërkon një loj pushteti që se ka pasur kur dhe mendoj se ka munges të theksuar në vënjen e vetos përveç se në këto forë. Shpate, nuk e kupta. Qa pate i me ty? A, man, a i nuk është se mua nga dashur ndë një. Zana fila. Si që ne... A, nuk e di. Nuk e di zana fila. A, se por... e din ti. Jo, a i, shiko, që në... Unë dula dhe pak e preferuar, e kupton, dua apo zdua, a i e pranoj në një form tjetër që ti këtu je vënë gjithmonë re. Këta janë sjellë në formë barbare me mua, në formën se si më kanë atashuar një sjellje urdhëruese ndaj të gjithë banorëve të tjerë. Thua se këta ishin unë isha punëdhënësja dhe këta ishin në drejtimin tim gjithkohon. Por unë nuk mund të flas dhe të diskutoj me duar në vesh dhe me këtë sjellje që po bëhet në këtë formë. Pa normal. Ai erdhi edhe sa prap inteligjenca artificiale, ai është mirë që të rrit vetëm te ia dhe te aja. I njësa a golli, pa inteligencën artificiale. Na futi pasaj të dyja, që ja, inteligencën artificiale. Dhe të pasaj të tha ty, që ti po futesh në një kalup që nuk duhet, pra të erdi dhe të paralajmëroj ty për gjërat që do ndodhin. Pra, kjo skena që erdi tani ishe paralajmëruse, ki kujdes. Po, e normal. Po, t'kesh kujdes nga gazi, është t'jafusësh gazit edhe t'qeshës me t'madhe, e kupton? Që unë du t'a lë, deri në momentin e fundit për të kuptuar tekën e ti se lodrën që kërkon për të blerë nuk kam për t'ja blerë. E ke përshyre ta fëmijët që kalojnë në vitrina dhe te ka njëzë që qajnë. Vedëm provokon, vedëm do... Gjithkon, po ka zgjedhur formën... Formën dhe rrugën e gabuar për t'i rënë për t'i rënë dëshirës edhe për të ndalur të kjo dyqani që për momentin është i mbyllur, si që është rasti konkret. Me ka fletin këtë shpi? Unë flasë vedem me dhomë në rëfimit në të shpi. Ska me ka flasë, zdua të flasë.